Hapat më të tjeshëm do të jenë që definitivisht përfundimisht do të ndalim udhtimin e dy parti fuzërive në të gjitha palestrat. Kjo nuk do të mund të ndodhë më në një tarë me parashikushme, për shkak se po e shohim që në momentin kër i kemi dy të fuzërit aty, do të po ndodhë në gjanat cilat natyrisht nuk i përkasin sportit. Vërtet është e tepërt kjo që po ndodhë, vërtet është e papranueshme kjo që po ndodhë dhe nuk është, do të ne kemi një vit të tonë të përshkuar me ngjarje të tilla dhe këta individ të cilët veprojnë asaj, të cilët marrin veprime të tilla, vërtet nuk janë tifoz basketbollit, janë veprimet e tilla janë huliganeske, do të thotë nuk ka emërtim tjetër se si mund t'i quajmë ato. Do të ketë masa shtesë sa i përket sigurisë, do të ketë masa shtesë sa i përket garantimet të mosdënshmërisë të terrenit, sa i përket uljes dhe vendosjes rreth parketit, sa i përket sjelljes së shikuesve, sa i përket sharjeve në korr. Don përgjithësi sporti është një, të themi ashtu, mision i cili bashkon njerëz. Të na i përçon, unë dia nuk um po rivalitet, unë kum po urrejtje ndaj dy grupe të tifozëve të qyteteve që janë këtu në Kosovë. Edhe të përçohemi kështu, unë mendoj që nuk ka kurfar kuptime, edhe ato skena të shëmtuara, unë mendoj që është koha e fundit të parandalojmë. Si mund të bëjmë ato? Do me thonë mas pohri me vedisimin e tifozëve dhe edhe të gjithëve, sepse kryesit e klubeve duhet me folë me kryesit e tifogrupeve të tyre në secilin qytet. Mendoj që do të mandej me shku edhe në faza tjera, për shembull, nëse nuk instalohen kamerat në përpalestra dhe nuk identifikohen ata të cilët i kanë kryer këto vepra, atëherë do ta kemi shumë vështirë që ta çrënjosim këtë problem. Jo, mendoj që nuk është ide e duhur sepse sporti luhet për tifoz. Nuk është njëjtë për një sportist, për basketbollist, handbollist, volebollist ose çfarëdo sporti tjetër me shku në palestra dhe mos me pa asnjë tifoz ose pas tifozot diçka familjar. Edhe kur të në palestër mi po tremi tifoz. Unë mendoj që siguria du të me qenë ma e madhe në për palestra, edhe të identifikohet ata që i bëjnë. Nëse dënohen ata, mendoj që du të edhe tifozët tjerë du të marim se ma shtu të themi, edhe këto dukuri negative du të ndalën.